Gjysmë vjetori i dytë filloi, por fëmijët e refugjatëve të Kosovës, të cilët nga lufta e vitit 1999 jetojnë në Vizbek të Shkupit, nuk shkojnë në shkollë. Nga 37 fëmijë që janë në qendrën për azil, vetëm 3 shkojnë në shkollë. Fëmijët janë të regjistruar në shkollën fillore 25 maj, e cila është 3 km larg kësaj qendre. Elmedin Xhepa thotë se ai dhe vëllai i tij nuk shkojnë në shkollë për shkak rrugës të gjatë deri në shkollë. Kina shku një hap për shku në dy hap, jo të shku. So kina kushte për më shku. Kom, marë më shku. Ka për arë duhet më shku, s'ka tjetër rrugë, ka arë. Jo, ata për marën në imë sim qeter në ku për shku në spedina qëta, ku për bëjnë test ata në spedina qëta. Mu me më marë nesh, po. Ka për bëjmë shak, ka kushka në imë, me idin kur të qanë të mjeni vetë edhe në shku me ata. Kur nuk i qanë aja, asë në shku me. Nga Ministria e Arsimit thonë se bashkëpunojnë me qendrën për punë dhe mirëqenje për gjetjen e mekanizmave, por deri tani pa rezultat. Këshilltari i Ministrisë së Arsimit Safet Neziri, para një kohe për televizionin 21, tha se këta refugjat janë në kuadër të Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale, duke shtuar se si ministri ata kanë dhënë të drejtën për arsimim si çdo fëmijë tjetër pa marrë parasysh në cilin shtet ndodhet. Pavarësisht se tashmë 18 vite janë në Maqedoni, refugjatët e strehuar në qendrën në Vizbek ende trajtohen si azil kërkues. Siç thonë, ata jetojnë nga ndihmat sociale dhe humanitare. Social jetë primor, amo 13 dinar. Me 13 dinar me pagu strujen, edhe fëmijën mi këqyr fëmijën, a me hongër në ati shka. Së përna do një forët, a strujen si jenë, gjendë për me pagu. Na menojmë si duhet me marë intrigimin këto, a mos di shka vo, me vlatë di shka, për na premton, jo, me do leta të na qurë, që... Politika e shtetit na diskriminon neve këto? Po, politika e shtetit. 18 vjetë na jemi këtu, s'kemi këtu. 18 vjetë jemi, më që dhe një, halo, asë një pyqës në ka dhonë. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, personave të cilët janë të njohur si refugjat dhe personat në nëmbrojtje të përkohshme, kujdesen edhe ndajnë ndihma sociale. Edhe pse marrin ndihmë sociale, Ministri i Punës dhe Politikës Sociale Ibrahim Ibrahimi nuk ka njohuri për këtë rast. Unë nuk kam një informacion të tillë, pra nuk mund të them se kush janë ata të shpërngulur nga Kosova. Megjithatë, drejtohen në ministri dhe do t'ju japin përgjigje. Ministria e Punëve të Brendshme njoftoi se sipas të dhënave të Departamentit për Azil, 420 personave nga Kosova u është pranuar e drejta për azil për shkak të mbrojtjes shtesë dhe 18 personave u është pranuar statusi refugjat.